Pas dëmtimeve të selisë së Partisë Socialiste dhe dhunës gjatë protestës së javës së kaluar në Shkodër, policia ka marrë në mbrojtje institucionet pasi një tjetër tubim është paralajmëruar nga shoqëria civile për vrasjen e 25 vjeçarit Klodian Rasha. Gazetari Senad Nikshiqi na njeh me detajet. Përshëndetje Senad. Përshëndetje nga Shkodra, ndodhemi në sheshin Luiz Guakuçi, në të njëjtin vend ku zhvilluan protesta e parë në Shkodër për vrasjen e Klodian Rashës, e cila u mbyll me djegjen në disa sende dhe jashtë të listë të Partisë Socialiste. Këtu kemi një paru e cila thot në nënëve e ju mbive të fitum pra pjena ne. Të shkure në ora 11 që jemi këtu, pra ka qenë një parelejmërim i bërë nga organizatorët e protestës që qyëtarët të vinë sërish. Janë bledhur një pjesë, por duhet thënë që numri është me i vogël se sa protesta e parë në qytetin e Shkodrës, ku kishte një pjesë madhe, duhet thënë më të gjerë. Këto janë edhe protestuesit, cilët kanë nisur që të mbledhen gradualisht. Shohim që kanë edhe disa pankarta në duar. Kam nevojë t'ju them fëmijëve dhe nxënësve fëmijë që unë nuk heshta një paru, ndërsa kemi edhe disa qytetarë të tjerë. Ma në fund kena bashkë ditën të puthë e natën vret sot një paru tjetër. E një tjetër qytetare ka një pankartë në duar ku shkruan: nuk jena populli varfër, jena populli vjedhur dhe i vrarë. Ndërkohë që duhet theksuar se forcat e policisë tashmë ndryshe nga protesta e parë kanë marrë në mbrojtje një pjesë të institucioneve, prefekturën e qarkut Shkodër, por edhe selinë e Partisë Socialiste në mënyrë që të mos ketë dëme të tjera, ashtu siç ndodhi herën e parë kur ishte dëme të konsiderueshme në selinë e PS, por edhe hurma drejt prefekturës së qarkut Shkodër, çejnë simbolike. Tashme duhet pritur se si do të shkoj kjo protestë e dytë në qytetin e Shkodrës, duke qenë se e para unë mbyll me probleme, pasuan edhe me deklarata të ndryshme nga Selia PS, ku në Shkodër erdhi ta ulën balla bashkë me zonjën Gjergjevic që tregues publik i qarkut Shkodër, më pas pati deklarat nga LSI dhe nga Shkodër, Partia Demokratike, me akuzat ndërsjellta për atë protestë të zhvilluar, dhe duhet pritur se si do të shkoj kësaj herë. Pasi nga informacionet që kemi, prit që të shkoj më e qetë dhe të mos ketë dëme në institucione të ndryshme, si që pati herën e kaluar, me gjitha dhe duhet të presin që të edhe herën e parë ishe parelajmëruar për një protest të qetë dhe pa probleme, por në fakt përfundoj me djegjen e disa sendeve jashtë se listë të Shkodrës. Ndërkohë që si pas informacioneve që kam, edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë, pra grupi i FNSH-s, janë të gatshëm, janë pozicionuar jo shumë afër protestuese, por janë një vend tjetër afër vendit ku po zhvillohet, ku do zhvillohet protesta, dhe janë në gatishmëri në rast se do të ketë probleme, pritet që efektive që të ndërhyjnë më njëherë. Ndërkohë forcat e rendit që janë te prefektura Qarku Shkodër dhe tek selia e PS, në rast se do të kenë probleme, pra ndoshta ngurin e parë që mund të hedhet, nëse do të ketë gjithmonë, atëherë do të ndërhyjnë për të mos i lejuar protestuesit, ndërkohë që numri i tyre është më i vogël se sa herën e kaluar. Gjithsesi, duhet pritur se si do shkojë kjo protestë. Një qartë, faleminderit Senad. Faleminderit ju.